Dhe tani në fund fare miqtë mi të dashur, besoj që e dini se vjen rubrika jone përjashtme të pathonat e kësaj jave. E ndjekim bashkë në vazhdim se me kë jemi marrë këtë javë dhe çfarë kanë bërë fytyrat tona publike. Kryetari i Federatës së Futbollit të Kosovës, Fadil Vokri, ka ndëruar jetë pas një komplikimi shëndetësor. Ai ishte dërguar me urgjencë në qendrën klinike universitare të Kosovës. Përgjendja e tij ka shkuar duke u përkeçuar dhe ai ka ndëruar jetë në qendrën kryesore spitalore të vendit. I lindur në Podojev në vitin 1960, Fadil Vokri njihet si Diego Maradona shqiptar për shkak të mënyrës si lëvizte dhe forcës me të cilën gjuante. Idhulli i të gjithë shqiptarëve të Kosovës, Vokri shkëlqeu te klubi i futbollit Prishtina, duke regjistruar madje disa paraqitje edhe për përfaqësuesën e Jugosllavisë. Pikën kulmore në fanellën kaltër e bardhë, Vokri dhe yjet shqiptar e arritën kur mposhtën yllin e kusht të Beogradit në shtëpinë e vet në Maracana. Karrierën Vokri e pati nisur te klubi i futbollit Llapi për të kaluar në Prishtinë vitet e 80 të shekullit të kaluar, për të cilën skuadra në 172 paraqitje shënoi 55 gola. Pastaj ai u transferua tek Partizani Beogradit, ku në 55 paraqitje arriti të tund plot 15 herë rrjetën kundërshtare. Fadil Vokri ishte ndër të parë shqiptar që arriti të çelte derën për të luajtur në skuadrat e huaja, duke luajtur për Nimes dhe Fenerbahçe. Ai ishte i preferuari i tifozëve të skuadrës turke, por shkëlqimin që e pati arritur tek Prishtina dhe Partizani nuk mundi ta shfaqte asnjëherë në tokën turke. Në shkurt të vitit 2008, ai u zot president i Federatës së Futbollit të Kosovës. Fadil Vokri konsiderohet të jetë njeriu më meritor për hapjen e dyerve drejt antarësimit të Kosovës në dy shtëpitë e futbollit, aty evropian dhe botror. U pret në paqe. Është kthyer në YouTube projekti Mozik Madam, e cila bëri goxha zhurmë e pati efekt të madh në publik, por ky nuk është lajmi i vetëm i mirë për Gramoz Alion. Prive merr vesh që ai dhe dashura e tij Loredana Zefi do të bëhen prindër. E gjitha nisi nga dyshimet në llogaritë sociale të Loredanës, e cila ka shumë javë që nuk e ka ekspozuar barkun, e madje në story ka postuar edhe imazhe të fëmijëve. Kjo lindi pyetjen se nëse është axhën. Për lajmin e kanë konfirmuar burime shumë të afërta pranë Zefit. Loredana po ashtu ka përfunduar videoklipin e saj të parë, ku bëhet fjalë për një këngë në gjuhën gjermane, lancimi i së cilës do të bëhet shumë shpejt. Benzina është kënga e fundit e Luana Vjosës që ishte të jetë komentuar në shtyp, e teksa pas sa kohë sjell një projekt të ri muzikor. Kjo mungesë ja ka vlerëtur pasi që është paguar me lancimin e bashkëpunimit me Bujar Çamiljen, një këngë him të karrierës së tij në një version tjetër. Mi dhe flak malli tim ban emrin ky produksion muzikor i cili është punuar i gjithë në Kosovë, nga Bini dhe Nurtel, ndërsa klipi nga Imagine Films. Përpamja e Luanës ku shfaqet e jetë bukur janë për kujdesur si gjithmonë Selma dhe Kace. Të gjithë mbani mend, Kseni Krejt, Maj Djath apo Krejt Anar, që të tre këto projekte bëjnë firmën e Dagost, dhe peri që tashmë e një kohë i ka munguar diskografisë muzikore. Por kjo gjë ka ndryshuar të premte kur fatoni në platformat muzikore publikoi bashkëpunim me artistin gjerman Apol. Kjo nuk është e reja e fundit nga ai, kohëve të fundit një thurje interesante në media sociale na ka kallzuar kurrështje. NNNC, deri tani ky akronim ishte mister, por prive mëson se bëhet fjalë për albumin e Dagost, i cili do të përmbajë 8 këngë nga ai. Dhurata Ameta ka nisur punë për videoklipin e saj të ri për larg trojeve shqiptare. Të premten Ameta ka filluar xhirimet e klipit në Turqi, ku po qëndron me stafin e saj. Imagine do të vizualizojnë spotin e këngës të punuar nga Room 6 Studio. Ky produksion muzikor ishte paralajmëruar kohë më herët, mirë po tani është periudha për me dritën e gjelbërt për publikim.